Supaku 14 vite janë vrarë nga një shpërthim që ka pasur në shënjestër policin jashtë një qendre për vaksinim kundër poliomelitit në qytetin Quetta të Pakistanit. Zyrtarët në vendin e ngjarjes kanë thënë se 13 nga të vrarët janë oficer policor. Militantët Taliban kanë marrë përgjegjësinë për sulmin përmes një e-maili dërguar gazetarëve.